Fëmijët të prekin pak histori, të rinjët të prekin pak histori, të falemderit gazet, Gazejupit, kuratorit, që ka pa shumë të arsyshme që pletoria të jetë në qendër të ekspozitës, neve kemi marrë një impakt të jashtëzakonshëm, ka shumë të rinj, sepse ndryshe është të flasësh, ndryshe është dikush ta tregoj storën, edhe kjo që po e flasun, po ndryshe është kur ti shkon në shemë e sy. Një piktur të një jetë të që dhe aty e lexon, sa ta fëmijë kanë pasur ëndra, dhe neve ato ëndra duhet të jetojmë sot, duhet të jemi krenar, duhet të jetojmë edhe jetën atyre, dhe bëhemi më të mirë, ti kthehemi vetës, dhe mos ndalojmë. Donika, a ka pas në një moment kur familia ka tentu që me të ndalë për këti aktiviteti që të rezikshëm, për shkak se ka qenë rrezik jetë vazhdimisht, edhe pse dobia e ti për gjithë vendin dihet edhe sot, mirë po prap se prap, si që tha dhe ti, ne nuk e kemi ditë, qysh ka me qenë pas shumë viteve ose kur ka me përfundu? A ka qenë familja ajo që t'ka stimulu, apo ka pas frikën e vetë që ka tentu me enal vajzën e vetë? Me të regu drejten, fillimisht në herat e para, nuk është se jo kam të regu realisht dhe vërtetën. Jo thëja që ata e dinin që unë isha pjesë e forumit rinis, e dinin që isha gjithë kohë në lëvizin të ranë, mirë po këthimi pas varimit familjes e ashore, ka qeni pa mundun të mshijet. Nuk kam pas mundësi me e fshe emocionën, sëpse kam qenë qërëntu me një gjendje jashtëzakonisht shkatrume. Edhe mbajme ansysoj që me nanën kemi bisedu gjëre gjatë, edhe kam marrë në bështetje në 100% prej saj, për faktin që ajo e dinte më karakterin tim dhe e dinte që nuk do ndaloja dhe asë njerë. Asë nana dhe asë babi nuk kanë tentu që provojnë biles më thonë që kujdeso se mos shko se, po gjithmonë më kanë thonë, shkoni bashkë, edhe mos të rivetën po, në anën tjetër televizion japonez u mishësun edhe me familjen time, dhe ata gjithë nati kisha edhe në shtëpin time, edhe fitun besimin, edhe të këta, sepse ishtën jashtë zakonisht shumë profesionist. Edhe e dinë që dikush duhet të bënd të edhe atë punë. Shumë shpesh, normalisht se puna jote ka qenë me televizionin japonez kërësisht, a mund është me na tregu qka do tëtë si e përfshi të pjesa e televizionit japonez, sepse po t'inglën si një përvoj shumë e madhe, do tëtë edhe shumë e mirë dhe shumë profesionale. Qysh ka ndodhë kërë rukëtim, do tëtë që ti me qenë pjesë të në? E përmenda jo rasisht, jetën ma herët, unë thash, vitin 97 mua me gjenë gazetare e gazetës Kombi, po është jeta gjara e që me menit në telefona dhe një veçendrën për informim të Kosovës. Qikun, aso ku e kishëm si një vend të akim me gazetarë ndërkomtar, dhe ishte vendi që një veshkonim dhe qdo ditë informoshim se qëfar pëndohëm të rani, merim ato pikat kryesore, se ku duhet shkonim të rani. Dhe e që më thotë, Donika, thotë nuk kam fillu me televizionin publik britanes BBC-in,